Fort lumturi. Në pjesën e ungjillit të sotëm na paraqitet një iri pasur i cili shkon përpara Jezu Krishtit dhe e pyet atë: Mësues i mirë, ç'të bëj që të trashëgoj jetën e përjetëshme? Iriu i pasur, ndonë se kishte ruajtur të gjitha porositë e ligjit të Mojsiut, shkon përpara Jezuit për të drejtësuar, duke e pyetur atë: Ç'më mungon për të fituar jetën e përjetëshme? Deshte vallë ky iri që të zbulonte atë që e pengonte për të jetuar në përjetësi, apo të tregonte përpara të tjerëve që e zbatonte ligjin në jetën e tij të përditshme. Një figurë si përfaqësore të njeriu fetar na paraqet ky iri i pasur dhe jo të njeriu shpirtëror i cili përpiqet realisht për të fituar jetën e përjetëshme. Mos vallë të njëjtat karakteristika fetare me këtë të ri shfaqim edhe ne në përditshmërinë tonë? Iriu i pasur deshte të drejtësohej përmes ruajtjes të disa rregullave të cilat i zbatonte që në fëmirinë e tij. E duke ngritur kështu disa bariera të larta përmes të cilave i thoshte Perëndis dhe hirit të tij veprues që mund të shpëtonte veten e tij thjesht përmes zbatimit të disa rregullave. A është e mundur vallë të shpëtojë njeriu vetëm duke ruajtur disa rregulla? Jo. Por mos vallë edhe brenda nesh fshihet një dobësi e tillë e cila na pengon të arrim në jetën e përjetëshme? Krishti ja tregoi të riu të pasur atë çfarë pengonte të fitonte jetën e përjetëshme. Dhe për ta ndihmuar atë i thot: Nëse do të fitosh përjetësin, shit pasurin tënde dhe eja pas meje dhe ndaja atë të varfërve. Këto dy gjëra i kërkoi Krishti të riu të pasur të kryente për të arritur në jetën e përjetëshme. Vëllezrit e mi, duhet të kuptojmë se çfarë është ajo që na ndan nga Perëndia. Cilat janë ato dobësi që e ndajnë se cilin prej nesh nga Krishti? Iriu i pasur i pjesës së ungjillit të sotëm e dëgjoj të thuhet, ti thuhej dobësia e tij, e cila e pengonte për të hyrë në mbretërinë e Perëndis. Por ai u largua i errësuar nga një re mendimesh, u largua nga prania e Krishtit i dëshpëruar. Donte të bëj i përsosur duke i kërkuar Krishtit: Ç'të bëj për të fituar jetën e përjetëshme? Krishti nuk ia fsheu atë që duhej të bënte për të arritur në përsosmëri. I thotë dobësinë e tij: Njeriu, kur i vihet në dukje dobësia e tij, e ka të vështirë të pranojë atë, dhe nëse realisht nuk bën një jetë shpirtërore. Kjo tregon se iriu i ungjillit të sotëm nuk e kishte kultivuar jetën shpirtërore. Sepse dikush që përpiqet për jetën shpirtërore dhe këshillohet për më tepër nga një mësues ose atë shpirtëror, do ta konsideronte këshillën e dikujt tjetër si një ndihmë dhe përparim në jetën e tij shpirtërore. Iriu i pasur kishte dobësi argjendashjen, por këtë dobësi nuk e pranoi. U largua nga prania e Krishtit i hidhëruar. Pasurinë ja dha Perëndia që të fitoi jetën e përjetëshme, të cilën ai paraqitet i dobët. Një mundësi kjo të cilën Perëndia ja kishte dhënë përmes pasurisë e të mirave të shumta materiale që ai kishte, që këto t'i shpërndante tek të tjerët,
nuk ishte ai dhe vepra e ti ajo që ai donte të bënte. Zoti nuk na jep diçka që të na pengoj të shkojmë pran ti, por na jep të gjitha si një mundësi për të arritur tek ai. I riu i pasur kishte kuptuar se këto të mira materiale i jepnin ati një pozicion dhe vlerë brenda shoqërisë. Por ai nuk i administroi ashtu si duhej në dobi të shpirtit të tij. Deshte të shfaqej si njëri shpirtëror dhe mbetej në anën e jashme, duke ruajtur thjesht disa porosi, por nguronte të hynte në më të thellat. Edhe ne duhet të shohim brenda vetes son të gjejmë dobësit tona, se marrëdhënia me Perëndin do të thotë të jepesh e të kesh besim të plot tek ai. Perëndia e do si secilin prej nesh të përsosur në të gjitha virtytet, ashtu si dhe ai vetë është. Të riu të pasur i mungonte dhe marrëdhënia edhe besimi. Prandaj ngeli vetëm në anën si përfaqësore. Ky ngurim ndodh edhe tek ne. Të jetojmë ashtu si Perëndia do, apo ashtu si neve na pëlqen. Kjo është edhe pyetja që ngrihet për secilin prej nesh. Ajo që ndodh brenda nesh është të se ngrejmë një lloj fetarizmi moral e si përfaqësor, duke kënaqur e gënjur kështu veten tonë dhe duke sjell një realitet të gënjeshtër përpara Perëndis. Dhe kështu nuk thellohemi brenda vetes për të parë pengesat e pasioneve, dobësitë e të meta tona, të cilat na largojnë dhe na ndajnë realisht nga Perëndia. Pasuria që kishte i riu në vetvete nuk është diçka e dëmshme, por dashuria për argjendashjen ju kthye në një dobësi, e cila e pengoi atë të jetonte në përjetësi me Perëndin. Sepse nuk e ka fajin gjërat, por njerëzit. Nuk e kanë fajin argjendi, por argjendashja. Pasuria në vetvete nuk është e mirë ose e keqe, por në duart e njerëzve mund të bëhet ose e mirë ose e keqe. I pasur i vërtet është ai që mjaftohet me të paktat, kurse i varfër është ai që nuk i mjaftojnë asnjëherë gjërat që ka. Vëllezrit e mi të dashur, le të bëjmë çështje lutje atë që Krishti kërkon nga ne. Të mos ngurojmë në zgjedhjet që duhet të bëjmë. Të mos ngurojmë të sakrifikojmë atë çfarë kemi, e cila na jep pozitën, pasurinë, komoditetin ose oficet. Krishtërim pas sakrifica është i rrem. Krishti do që të jepemi dhe të jemi krejtësisht të tij.